Kapllanaj, një sulmues që po spikat jo vetëm me ekipin U19 që po shënon një gola, por edhe me ekipin e parë që i marrë vëmendjen e stafit teknik. Por tashmë është një superkupë, se do ta mbani mend. Jo vetëm ju, por gjithë skuadra dhe gjithë futbolli shqiptar që merr pjesë për herë të parë në këtë event kaq të madh. I kënaqur, i emocionuar? Tepër i kënaqur edhe tepër i emocionuar që do të jem pjesë e këtij turneu edhe shpresoj që të marrim maksimumin aty. Provuat të luanit në muajin qershor në turneun e Tiranës me Veronën edhe me skuadra të tjera, por tashmë me Gjenovën. Mendoj që tana ekipet italiane si Verona, si Atalanta që jemi përballë një aty janë tepër të forta, edhe Gjenova do të jetë njëjti nivel me ato, edhe shpresoj që të fitojmë edhe me ato. Momenti i mirë që po kalon Kapllanaj, e thamë dhe më herët, do të shprehet edhe në këtë Superkupë me ngjyrat kuq e blu? Inshallah, inshallah. Inshallah që të shënoj gola dhe të ndihmoj ekipin sa më shumë. Edhe, po jo vetëm unë, që kam besim edhe te çunat e tjerë që mund t'japin maksimumin. Çfarë do të thotë për ty kjo pjesëmarrje në një turne ndërkombëtar dhe mbi të gjitha për vijimin e karrierës tënde, qoftë tek Vllaznia e Madhe apo edhe një skuadër tjetër, edhe më e madhe ndoshta? Do të thotë shumë se hapen rrugët edhe mu, si te Vllaznia si the ti, si edhe jashtë, edhe shpresoj që të më shohin sa më shumë skuadra dhe të hapen rrugët edhe mu. Në një prononcim jo shumë larg, për para rreth 3 javësh, kur shënuat gol për ekipin U19, u shprehët se këtë rast Vllaznisë synoni edhe Europën. Kjo është mundësia për të kapur Europën me një performancë mirë në këtë Superkupë, sepse, siç tha edhe drejtori i Akademisë Alban Hasani, do të ketë shumë menaxherë të pranishëm. Po, puna jam është me dhënë maksimumin aty, edhe me dhënë maksimumin për me ndihmu ekipin hera parë, masanej për vedin. Faleminderit. Shumë faleminderit. Suksese. Faleminderit.